Siri, si e ka emrin ai filmi që më pëlqen mua shumë, me një aktor të gjatë që e ka një sy boqeu, një sy kafe? Berti, zemre ime, ish dorë nga teknologi. S'punon telefonimi? Pikë së pari, urdrat i merë në anglisht. Që, paska nazës i. Nuk e di, nuk paska në fushi pras gjusë. Po pse, mo zemër, lodhesh kaj shumë, ti pse? Nuk jam më lodhur. Ti është përtoj? Po ke mua, po ke mua, ti. Qa do të ti, po jo? E di që të dua unë ty? A, edhe unë të dua. Një sekundë. Shkruaj. Qa? Si fillim? Rrobat e palara në lavatriqë. Lavatriqë, okej. Okay. Të larat në dollap. Në dollap, në ka që? Jo. Ta koma. Regulojmë librat në përafte. Librat. Marim plurat. Shim dyshemen. Dyshemen. Lajmë banjon. Lajmë enot. Si fillim? Të tjerat mu. I ke kravatit. Po që të dua unë të më duket. E ti? Siri, bëj punët e shpisë. Berti! Maja, kalamaja. Mami, shumë e lodhur, do të ndihmoj me që. A që vëtë ndihmë po dalon? A e mirë dhe motrë me vete se do i bëtë qefi mamë. A, ma të një se 2-3 gjerët vogë, real. A të punë të mdoj i bëj i bëj. E disa të gëzojt, mamë? Po, minë, që fësa mamë do gëzojt në rejve. Që kam vetur? I që po 2-3 gjerët vogë, real, tjera t'i bërë unë. Kjeri që i bërë, së do gëzojt, mami. Po... Në i hodhi babin e thot jo. Babi? Pa, qoje ma ato pa jem... Po jak ti me kutja jepë, shi? Po jak e ti e me kravat në shidet! Bos... O, bos, fali Dris që ndepres meditim. Po, hajde moj Dris, hajde moj ullu meditoj bashk, hajde se... O, shtesa, hajde ullu! Kam një pun në vogël... Oj, Dris, pa rrath par një mi shok, Dris. Dris, falim deri, po... Makina ndroj disk! Që të pishte gjoj, Dris? A, o, keme ndroj disku... Dime, dizmi, dëgjo, je që je, e shefin e që ka të golfin që është për t'u da? Pa me. E ta pisa jeni furgonit? Pa me. Ta shi, unë e di që kemi rogë për nesër, po i da sot. Që ta kesh për nesër? Pa me. Në fakt, bos Idris, kam nevoj... Kam, sa shkoj, ha? Ja, shtesa, shpër kështesa. Po Idris, s'ka nëjpo për t'bërti mu? Kam. Po i dhe për t'bërti? Po, po. Që e thash më vla për punë një fone më po, për të mjene vetë. Që ti ka të jesë? Mësë zini për mua, mësë zini për Idris, ja. Pa Idris, ti e kuptar një unë se kam me ty personalisht. Pa mërë. Më flasë për punë. Pa mërë. Pa mërë. Pa mërë. Dhe po për punë është punë, po ti mësë si si harbut. Apo jo Idris? Idris, nuk jam shqiptar. Idris, puna. Ape, dhe shoshë zi kopinin për kandiret, e di që e lam për nesër, po mi që e nasot. Mëse lim për nesër. Pamë. Hi, ku të rjeti pa punë, burë. Ku të rjeti? Pamë. Si është, burë. Pamë. Si është. Hajde, Bris, hajde. Hajde, ku të marosh, do pim në i gjohë. Fëllojmë këtu, mu? Ku? Jamë këtu, fëllojmë tu direkt, e pasaj marim qitë. Kush? Po kjo pra fatjon kush, thotë. Ku? Po që më ku, ja këtu, pasaj marim qitë ato. Po jemë o pritë.
Ishta Berti të shta? Jo, të një shëjon. Ti do më thënë na ngeci babine. Sa naive të regosh ndo një herë? Gjise si, Fation, ku dim në ti bëjmë ato? Dim, si s'dim, gjitha e dim, në që të shkeme të e dim? Shpirti, mami. Ah, e di qa? A di beun që të gjitha, po që të gjitha fare, vetëm të lutëm më thuaj nga tenis. Shumë e tjeshtë. Përbish mëngët edhe të më bëjmë vetë. Ome, a thash e amun i preferuari? A më bëmë, s'fol kota, një pse dashuria prinderore varet nga punë të shpise? E, si ta mija shofë s'kenën, mami që hynë, shef gjithë shka që shkëllqe dhe thot Fation, ti e djali më i mirë në botë. E pra vidim se në vend të emrit Fation, do jetë emrit Dora. Do t'jesht ti i djali më i mirë në botë. Më la mua mami në dorë. Më mirë pra Fation, pra ndaj i avantaj për para. Mero me plurat e shpis, kurse unë të sistemoj libra, se janë më të rëndë. Po, libra ta më të rëndë, po... Pra ndaj, pra po të them. Mirë. Nga treshi, mirë? Okej. Okay. Përdo, sa burë e keri sistemu zyrën, se ke ide? Këte e stilo lapsi, dhe më shumë vajtë. Pa, pra përne për tëmë, pra të i kështë rëgur për stilo lapsi. Dhe në leshtë punojnë me qikë të ne. Ha, se, si duket. Shkërqyush, me vli, shkërqyush. Këte vetëm një kalama kopë që do të bëndë në atë. Në të me dhur orë të tërë atje, shëp. Dujnë e ca orë tira në duket e vli, da? Se këte dhe edhje, Dhe mësë përdojë e vintin për të ofendu punë e tjerëve. Shqipë. Ska nevë të shofarët? E di unë që e bërë. Ma besoj që e gjindje ka po ma mirë. Si ka mundësin sepse unë e kam bërë edhe bazuar në posteri në një partia amerikane. E pra. Pas ke marë partijën e gabuar për bazë me e klienë qatë dhe më... Ti do e ke herës, e pra? Po. E pra në dhe i këshin. Moro këtë një. O, shef, pun kam 7 vitorën e në nësot. Edhe një kinë të po thë mbaja. Po kjo pun ka thap. E du të mbaru sot. Tani. Të më ndryshosh së fondin. Të shkrim dhe të më i, me qatë kratë të edhe. Okay. Ashtë, këta gjyre, do qaj e. I njëve. Okay. Ashtë, ja pritë, hajde, hajde. A i qave gjithë. Okay. Gjithë, të lojnë nga parë. Okay. Qarë? Nga e parë, ha? Në të shofë. Të përdo, si rondi fole. Më bërë të në? Pa, ka mënyra për të thonë më bërë. Njëra ime funksionon? Jo se ti, kjo qa lullë. Berdo, po qa furem dhe i të një? Gjështë. Alo, po, aha, jo, mirë, qa. Ku qështë? Ku të gjohëm, qëra gabim? Që, i bepër. Po i këra gabim, oh, Idris! Tha ti, jo më jo, aj tjetëri ishte e ragabim, ti mirë i gjera. Regullit, që bëhet, ha? Me përte, bravo, bravo. Ha dhe për që bërë. I ka marru dhita punë? Ka në gjithë, ne? Gjithë, me përte. Po për të thot që, që do mjëllës do vjeris? Se nuk është pika jo të fort shprejt popullore, nuk thot dhe thot, që do mjëllës do korë. Jo, re. Peri për them edhe uro, Berdo. Po ti e kupton se ku du me dalun? Që duhet jemi njerëz rrath parë, Berdo. Po, njerëz, ama njerëz, që ka një kompani për të bajtë. Shef, i mbarova të gjitha, i kene e-mail. Po, bravo, shyqyr, shyqyr. Ja dhe hapë, të shumë. Po, ha, më jekrin, bravo, që dhe kjo, shaka, që ishte e gjitha, që në abonove dhe i dhe? E, po, ja, shef, avash, avash, të të... Mësa? Sa të mësoj? Për këtë 12 vjetë me jakrin dhe kohë së mësoj? Po, ja, pa. Hadë edhe i kjinë mami të një. Përëndesh. Jaklin, në kokën të ndë të një. Ha, më jeti. Vjel, vjel. Për 2 minutë. E për e i kam, jakrin. Për më punë të orë. Mirë, mirë, përëndesh. Për atë që përëndesh një shparë, që përftisë. Por, atë, po, të me ti imaginu me këtë metodo që bëjë. Qani më bëndet tjerë. Ato të pudhura, të përqafimet, lëni për njës të shpjes, po vaj, jo ke puna. Pa këtë drejt, e këtë drejt. Ha, pra, Fation, paljosin 4, se na more mënd. Po si, kjo është rëthore. Njështë rëthore, po në 4 shpra si që paljosit. Ja, ka shumë paljosit, ha, ja. A, ti se, pras, që lëra më lërë, si bëj vetë punë të vështira, miru me pastrimin ti. Pastrimin e kam baruar, unë, bëra banjën, salonin. Po këputën ti. Për para këtyre bërë dhe dhomat.
E për të zinës. Po se, më falë, me një pastrim do t'ja hefë është ti, jo? Duke, do me thënë sa shumë me dashkja nami, bravo, thë tjo. Po, bëjë sa mundem. A me tani, nuk e bëjë të unë, një, se, i bëjë gjitha të se bëjë, ma. Si për shkojnë pastrimin? Një ma shumë. Ha, mama, si duket? Ha? Jo, duket që ti që nge rehatuar mirë. Ha, jo, jo, sa ule. Sa ule? Oh. Aman, trupë. E di që gjithë meshku t'jeni njësoj? Njësoj, po të betohem sa... Sa betohem sa t'jon që e le motëm t'i bëgjita punët vetëm? Po jom për sa... Ska, hiq, hiq farë. Po unë i bërë... Mjaft. Mjaft mos më mërzit më tepër se që jamë. Por... Mjaft po t'them. Po sa... Dora... Ama... Zemrë mami t'i. Mami... Po sa... Po... Si... Sa ule, ja! Dhe... Po t'i qëne me pun partijet, Berta? S'po merë me partime, dhe po pe pose një partije. E me më, se këshu thoni o politikanët gjithë ma shtruku sa e. Ore, si do t'a them të ma shvesh, po bëj posterin, posterin një partije. Pa pra këshu thoni gjithë përse ku shkonin parlament, e aty fillonin ndryshoni. O, parlament? Kur s'ka për të më shkel koma në parlament? O, përdo, po bëni deputeti, do t'i qesh vlajtati punshte? Jo. Që vla jeti me? Se kam me ty me jo, kam me këta qam ka për prako. Oj, Jaglin! Po ti mas dhejës i që? Jo, të eshte rastisa, po këllë. E... Oj, Jaglin, qa është kjo? Poster i shkjo. Poster i shkjo. Për që është poster i shofën, po. Kë yll këtu qa është kjo. Ha? Po nga që është qjell, në nëva që ta bëja sa më të detajuar me yllin. E kjo yll i madh e detajon më shumë qjellin, ha? Po, është thjesht një yll, ha? Thjesht një yll, po kjo yll më kushton klientin, më e kuptati? Iba qarë. Po, aty ka yjet të tjerë, vetë... Lërë yjet të tjerë, këtët malin këtë ma heqave të tërë. Ta, ma në shërë, se kush rritha projektin nga e para tani edhe... Një glitë bëqet pa kujnë ti, ha? Por gjuzë mori dukatë, mori veshë vetë. Berdo, dali pake? Ligë që kam punë. Ate majmë që ka e pasë. Këtë shkë? Të betohem po. Të betohem që sa po ula. Okej, okay, ishte gabim, po 2 sekonda. Shtu thonë gjithë. O mama, po a nuk të thashon shparve që duat i bëve gjitha dhe kisha qejf? Pës duhet gënjejt a mi? Fatjo, po që bëri 2 sekonda, që bëri 1 orë, a ule. Po, ule pra, po kjo dragon tendencë për neglizhuar punën, kaq. Po mama. Ka të drejt, Dora, po... i kuptova gjitha. Po mirë. Mirë, a ti bëjë ndani që gjitha nga fillimi vetë? Qa do bësh gjitha ti mama, qa do bësh gjitha, si që bërë punë të para, që ti bërë gjitha unë? Lërë, vendimoj dhe unë. Që, jo, vendimi është kategorik, nuk pranojnë të rjurje. Si kur tishe ka ishi vendosur edhe në veprim, do ishte ndryshe. Po, le, mama, se do ndimoj unë, qke? Skave, do bësit. Parahojnë, dani. Bës, Idris mbaruar shpecët. Bravo të qovë, gjithë e? Gjithë. Ma, e meritoj një dike shpecët. Rafshë në. Bravo, në gjotë. Qa është jo? O, a e do. Ma kujtoj me dhe kjo. A, më shohë, shohë. Që kejë, më se përreshë. Që kejë. Idris, me gjithë e i kështë shpecët, i mbërë dhe gjithë vekla që janë aty? Pare. Bravo, atërë. Kur ti kështë për shpecët, je me që i ke rrugës, ke farmacia, brende i kutit një më shpecër atyre për makinën? Pa merak. Moje rrugët e pun! Pa merak. A, si qasha ka është, bo, i mod. Me që i dojnë shpecër dhe, se marove, ikse... Ka që marove? Mbojt e këtë! Pa merak. I modi, rrëpsh! A, me dërta. E pe? A, si decibel nuk e greta zonin? Nuk, ma përkjen farë. Pse? Qa, të lutën mund punojës vetë mi? Ta unë, o Berto, o stiri këshu Berto. Prapë se më dhe kërte. Pse? Me gjitha të funksionale është. Ti ma funksionale është dhe me njërë jo, te përka gjithë më një parë? Por, të ketë sa të doja jo. E di si ndihem unë ke puna. Si Napoleon puna parë dhe. Po unë që ndihem se Aleksandri Madhë. Që edhe kur i pushtot e njerës dhe prapë e dorin. Pa pra, a i shikonë me di që ka ardhë koha, ta përnem, që jemi njerës të nëhoj. Pa, Berto. Këtë su bom brejtë që fillime. Se po të këtë grave që kanë theta, do të vdesin fare. Që po bënë mi? A do më dimoje?
Ua, wow, faqen aman si lova dhe unë. Të një moja më po... Po lëvizja këto divanin se lëviza do dhe lash pastaj. Se të shi me thënë drejtën asë pus për më dimon njeri, që të bëjmë? Iki, qo, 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 se bëjmë se në pun bura shdo. Përndaj pra? Tërko. Au, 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 një serje ku rizë, au, au. Në më mjaftë janë vinjeshtrat e tua këto dhe shi. U grisa mi. Au, papa. Ja fu dakot, to e mërë mërë dhe mërë. Në fakt, më duket se për jafuzim kot me gjithë. Në fakt, e shumë është. Edhe ti po mendojnë që po mendojnë unë? Që dhe ti po mendojnë atë që po mendojnë unë? Më duket se po. Që po mendojnë të, ha? Po mendojnë, perdon. Po që ko mos i e shpik shkala, si dhe e buni në të shko që ke kate t'lartë? Përveç kësaj, që besoj se nuk e mendon njeri, unë po mendoja që më duke si po në merë koga erë më jetë. Ndoshta, ndoshta ke... O, oh, Jaglindi, hadëve Jaglindi ullu. A, Jaglindi bërë shumë e qërë, dhe ullu. Nuk e ti në bërë a mirë qërë, apo jo, po? Jaglindi, dhe gjo. Dhe jo, do më dhe gjo shti muash. Nuk di se si të da them, dryshe, po jam shumë i paknaqur nga si dhe jo. Përket jam punoj si jot, po kjo nuk do thot që të më trajtor si sklav. Okej, okay, i pranoj kritikat, po jo të përtiturët. Jaglindi, se unë këto duhet, tani. Po ti se le të flasësh më të qonë, se sa po hap gojë, nuk ti fillon me ato ankesë dhe tua, thua se bota rëdullot rëthej, mërë djarë tani se në more dhe më dhe kokë kësë apurë. Paro, që të thoshe? Jo, unë po mendoja, shef, që nuk është e thënë. Jaglindi, mbaj e vath në vesh, ty nuk të lejo të mendosh. Mendoj unë për. Nuk dojë të vetë amam të po. Ore. Iko, iko, shiko, shiko që po bëhet me të printimet. Edhe nëse nuk kam mbaruar printimi akoma, aty të rish dhe sa të mbaroj. Pasa të ikish. Pa tjetër shë. Doran, që ke ma? Ma si gjohë së tamë, qëka? Që e si gjohë për të duke shë lirë? Që janë gjohë pak? Po mirë s'po të ndymon Fationi. Po lërë më Fationi, më manë, se lodhët edhe i shkritën. Lodhët a i? A i pa punë është. Ma po lërë tani se a i si ta bëj punë, si mu sa bëjë unë prape duhe se e kam vla. Se lërë që arës e si sot se zbërë jasë një punë edhe me latë gjitha mua, po të shi që nuk ka rëndësi. Jo, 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 ka rëndësi, ku është tani? Po, është është po fle gjurë. Lërë atë e janë në mua? Lërë atë dhe janë në mua. Një tjeti. A, shtrirë që në ka, po si? Mami, mos të shqetsojmë. A, mos të shqetsojmë zotrinë, sepse u këput duke ndetë shtrirë. Fakt është pitë për vërtera i, po. Më bitër manë, më bitër manë. Mos do të provoshe dhe atë divanin tjetër, jo, no? Jo, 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 sa më rëhatë të po. Mos më re. Jam shumë rëndë, mama, jam shumë rëndë, bitër manë. Rëndje, po si? Më mirë të dvi rëndë. E në qëra për kërë? Vazhdo me këta këtërimin tënë. Ne të dyja do bëjmë punët. Ajde, Dora. O, ma, a më të shtim për më vonë të lutem, se u lodha shumë. Për u tha që do më dimoni. Tani unë bërë ajë sa munda. Prap ve do t'i bëjt gjitha. Do me thënë ti me ndonë që unë duhet t'i kërkoj të falur Jaglindit. Po ta thash e fillime, Bert. Ti do me vazhdo me silindar pësë qëta. Ani është e vërtet që në rëshkiti pak situata nga dorët, gjithë. Gjithëve. Ku gjithëve me ty të rëshkiti? Ora mos u hallkat, o edhe mblidhe, mblidhe. Qëtë mbledhë më të mbledhë në kom. Dos, unë vazhdoj, qdo gjë regu.
Je si ëngjël, më çfarë do bëja unë aty? E di. Po si do bëj me ndrua ato xhomat e makinës Mondit? Ti e di si u Mondi më? Po pret, Idriz, lutem, punoj akoma? Jo, Idriz. Ti do ikë shpejt, sot e meritove, meritove ikë shpejt, ke pushim. Tuar strategjia, urte but, zhyt Idriz. Pa merak. Jo, të betohem jo. Mos beto kot. Bëu burr prano që ti ngop Idriz. Me punë. Pa merak. Pa merak. Cini do të fjallë, Idriz? Unë kam e nu, ti të fukus ty, të që frëtëzoj ty, që të kom si vla, si Bertin. O e Driz, për ti më ke pa mu, se si jam, këto kohë që jam që si për hum, që zdiku kam kokën, që kam hum kuptimin e egzistencializmi tim si njerimën. Qa thumë, Driz? Edo, ti angel si Driz. Driz, ja përqafim. Idriz përqafoj. Rofsh, Idriz, rofsh. Ti e që që mu s'kërkoj do të asë ndrojt gjamat e makinës Mondit. S'ta kërkoj do... Jo, Idriz, lutem ty ndroj gjamat e makinë. Jo, përqërojm, Idriz. Përra, s'ta kërkoj do. Idriz, përqërojm. Ta që veq i këm gullu, Idriz. Qa të temu boj? Pa men. Ome. E, mos po kaluj nga Aleksandri, kejt liri u gullu? Në duhet pak punë me vete. Të duhet punë me vete. O ma që ke aty, që në kosë, që ke, jo me gjithë përë? Ha, mos jenë qikë mishë, ka këputur, s'ka këputur në i dorë. Por, në ka këputur me gjithë kocka! O mi aftuan kove, më kushe disa mishë, kam këputur unë, më, s'ma në. Po që po mbjen keqë për vipat jonë? Ti rovsh! Ma... Ma, më shqetson fakti që i mbirë ka këputur mishë duke ndetë shtrirë. Ti ka të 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 brezë dhe sotë shumë? Si me duke ndetë shtrirë? Qetson, ma, më qetson. O, po, o, po, kur të shmetojo nga të bohë? Kur më përra në kësaka? Ma, jo, o,